kur kanë qenë këto takime, pa mri asnjëherë të diskutime emrave, vjen një propozim prej zotit Kurti, thot, apo ma përkrahni Andin Hotin për president. Ka një ministër të tij. E kjo tregon që nuk ka qenë qasje serioze. Ne po flasim të në kohën që vendi ka nevojë ta ketë një president që nuk vjen nga kjo parti që ka shumicën edhe në kuvendë në qeveri dhe ju propozoni një ministër t'juin. Dhe tasht, kjo tregon që nuk e keni synimin me gjetë një president që i përfaqëson gjithë. Te pjesa tjetër, për me po serios, veç lutem, nuk po du me do, veç rrit qëtu. Unë po mundohem t'jem, para me një debat politik, mundohem t'jem shumë i sinqert. Ti po thu, duhet ketë marrëveshje paraprakisht, po qëto është të problemi, duhet ketë marrëveshje paraprakisht, që këdo që e... Jo këdo, i diskutojmë emrat. Po që kjo është problemi? Diskutojmë. Do më thonë, nuk ka nevojë për një marrëveshje